Në pjesën e gjashtë, ne pam se si breshka dhe drenusha nga lajkat e dhelprës përfunduan këlltap, këlltup, brënda në thes. Hesht e dhelpër, mos qesh! E qeshura jote më ndjell ters! Aja lidhe mirë grykon thesit? Ha! Mua mos më rënd që në dorë pa për të tjerat, jam mjeshtër unë, eja, eja ta shikosh! Oh, ja, ki duhet e jetë vëndi, sa me fat që jam, sa me fat që jam! Po këtu nuk pas ka asë njeri! Sa pa fat që jam, sa pa fat që jam! Ua, Iriqi, sa me fat që je, Iriq, se sa do të kisha ikur? Të lutem, zonja dhejpër, të lutem, regjistro dhe mua se kam për gjithë rrug të gjatë. Pa tjetër, Iriq, ka ardhur thjesht për të konkuruar, apo pretendon dhe për të fituar? E kuj tjetë, më thasht të provoj një herë. Sa mirë që ke bërë, Iriq, veç po më dëgjove mua. Mirë është që ti heqesh ato gjëma, se do të dukesh më bukur. Gjëmat? Jo, gjëmat nuk i heqë kurën e kurën. Ua, po sa për konkurim tash? Zonja dhejpër, po në qovë se unë ato i heqë, nuk më dalin më. Po mirë, atëri për kuli pak majat, se do të duke shumë bukur. Majat? Vetë majat. E mirë, se pasaj i shtri prapë. Aha, ua, me njerë i shtri një riqë. Zonja dhejpër, provo të mi për kulësh njerë, të shikoj si duke. Me gjithë qefi riqë, po nuk mundem, se ato janë shumë të fortë. Por nëse ke dëshirë, shko të kari kovaci. A i ka një pinës të madhe, edhe për 5 minuta, ti këtë një ma tëk, edhe bësh ylli bukur, Iriq. Sa mirë, ika. Arikovaci! Zonja dhejpër, po kundove të Arikovaci? Eja, se ta të regoj unë. O, zotë jari! Urdhëro! Këtu gjënka! Sa me fat që jam! Dil, se të kam sjell një mik! Zonja dhejpër, më pris se për 5 minuta erdha! Aha, do të pres! Eja, ikim dhejpër! Eja, se nuk po mdurojë sa të provoj mishin asaj sorkadës! Cëthu ashtu? Kemi bërë gjitha të mundim! Pse vetë me sorkadën do të ambyllim lojën? Një rast si ky nuk na vjen më. Dëgjo, ati i riqit koti the. Unë asnjëherë nuk kam provuar mish i riqit dhe nuk e di se si mduket. Është shumë i mirë, si lo kum është. Do ta ham pas buke në vend të ëmbëlsirës. Hesh të del, për mos qesh. E qeshura jote më ndjell ters. Ika, zotjari, ika. Suksese tani! Falemderit! Zonja dhejlpër! Zonja dhejlpër! Po këtu nuk pas ka asë njeri! Po ti më dhe më fjallin që ndot më prisje, moj zonja dhejlpër! Ua, sa i bukur që në keni bërë, Iriq, jeni bërë ta mamë si pëllumbë. Më shkoj. Ua, shumë. Po ju do të kërceni, apo do të këndoni? Do të kërceni. Pritë të ndes pak majetofoni. Ashtu, vazhdo, Iriq, të lumë. Iriqi, te kërcente për para dhelprës, ujku doli nga mbrapa temës dhe këlltup, Iriqi brënda në thes. A, Iriqi, sa i mirë që ishe! Mos qeshe, qeshura jote në si tërës! Shko, shiu se dikush po vjen. Nisu.
O ju keca të mirë, një brënda në shtëpi, se vjen ujku. Mirë dita. Mirë dita. Më falni, këtu bëhen regjistrimet? Këtu. Urdhroni numrin me të cilin do të konkuroni. O, vetëm kaq? Vetëm kaq. Po, nëse do të pranonit një këshill nga unë, mama dhi, e mira do të ishte që ato brirë të hiqnit. Ke brirë të mia? Po. Ua, e përse? Po, sepse për mendimin tim, së kur ua prishim pak bukurin, pa to them se do të dukeni shumë moderne, mama dhi. Pastaj dhe trupin që keni ju, me siguri do të jeni pretendente për kurorën. Nas një mënyrë nuk i heq. Mirë thonë njerëzit, dhjes gjeposhur dhe bishti për pjetë. Nuk shte thonë që të fitoni pa tjetër mis pyllin, ju mund të fitoni mis eleganca, mis buzqeshja, mis bukuria. Në asë një mënyrë ju thash nuk e heqja dhe pik, ndryshe nuk marë pjesë farën këte konkurim. Unë një mendim dhash, për atë vendosni vetë. Zonja Dhelper, mos harroni se këto brirë janë armë tona. Me këto brirë, moj zonja Dhelper, mbrohemi ne ku na kanuset ndonjë rrezik. Dakort, dakort, mi zonja mama dhi, e mbyllim këtë muhabet këtu dhe pik. Urdhra. Si, nuk do të merrni pjesë? Jo, bile do të them edhe të tjerëve që të mos vinë, se nuk po m'pëlqen fare kë konkurim. Dëgjo këtu ti, për veten tënde, bëj çfarë të duash. Po me të tjerët nuk ke punë se ndryshe do të kesh ti punë me mua. A, edhe ti u ikë qenken këtë loj? Njera jo kafsh që do të vi e të konkuroj. Ikë me të mirë, moj dhi. Mos më bëj shumë ka kërdi. Ikë se po më erën sytë. E do të të hidhem mu në pytë. Po t'jetë për ty o ikë, unë friken nuk t'a kam. Një si unë t'a kam qërë, pra eja o ikë në t'ampan. Dakort, mama dhi. Mama dhi, dëgjo këtu. Mund të largohesh, ne nuk lusim shumë. Kush do le të vi të konkuroj, dhe kush nuk do, u dha e mbari qoft. Që janë këto krisma? Shtë në shëvis! Këto janë të shtënat e rojtarit të pyllit, i njohë mirun ato! Ua, po vinë drejt nesh! Kush? Dhia me rojtarin e pyllit! Ah, moj dhi! Mirë ma bëre, moj, mirë ma bëre! Eja, të ikim Dhelper! Si ore të ikim, po këto! Meri se ti kam falur të tëra, unë më shumë dua kokën time se sa mishin e tyre! Eja! Dhe fshqafën, vrika cak! Mirë që si hoqa gjumba për fari. Oh, po brirët e mia. Kështu ndoll për her, kur ta merr mendjen bukuria. Sa kish lajka në gënyre kishin mundi let. Falim dirit mama mi e mike e vërdet. Vel pra e dhe ujku dije që lëkurën e ndërojnë. Por zakonin ata kura, jo jorku nuk e harojnë. Të dashur fëmi, këtu po e mbyllim edhe këtë pjesë. Dhe unë ju uroj ditën e mirë nëse është ditë, dhe natën e mirë nëse është natë.